çmimet e qirave, gjithashtu po arrin majat. Paralelisht me këtë situatë, ndërtimet në Tiranë vazhdojnë pa pushim. Vetëm në muajin korrik 2024, Këshilli Kombëtar i territorit miratoi të paktën 11 leje të reja ndërtimi në kryeqytet. Në kushtet, kur në Tiranë janë të paktën 52.000 apartamente të pabanuara dhe ku një çift i të ri duhen 60 deri në 70 vite pune për të kursyer për të blerë një apartament periferi, atëherë përkëndërtohen gjithë këto kulla ku nuk banon askush, ndërkohë që trafiku sa vjen dhe bëhet edhe më i tmerrshëm dhe më i frikshëm për qytetarët e Tiranës dhe gjithë ata që kanë punë në Tiranë. Është e qartë se shfrenimi i dhënjes leje ndërtimit është i lidhur ngushtësisht me pastrimin e parave të pista, që ka zhndëruar Tiranën në levatrisën gjigande të pastrimit të parave, që vetëm Spaku i Ramaformës nuk do ta shohë, i cili ka edhe frikë të përmend emrin e Diramës dhe Eron Veliut, që ka marrë peng bashkinë e Tiranës dhe nuk do t'ia di pritjen e kostove të jetesës së qytetarëve, por vetëm si të vazhdojë të vjedh me incineratorin fantazm dhe ikosisht organizatat kriminale të tipit 5D. Modeli i narkoekonomisë shqiptare, dominuar nga ndërtimi që nuk hap vende të reja pune dhe vende të reja pune produktive, që nuk garanton më shumë të ardhurat dhe mirëqenien e qytetarëve do të marrë fund. Shqipëria ka nevojë ulëritëse për një reformë të thellë fiskale. Normat e taksave kanë një ndikim thelbësor mbi bizneset, duke ndikuar në përfitimin e tyre, në vendimet për investime dhe në shëndetin e përgjithshëm financiar. Shqipëria ka barën më të lartë për biznesin në rajon, me një normë tatimore 15%, ndërkohë që Kosova, Maqedonia e Veriut dhe Bosnjë e Hercegovina kanë një normë tatimore 90%. Shqipëria ka normën tatimore mburim më të lartë në rajon ose 15%, ndërkohë që Kosova dhe Maqedonia e Veriut të njëjtën e kanë vetëm 10%. Shqipëria ka barën më të lartë për profesionet e lira në rajon, që është dy herë më e lartë krahasuar me vendet e tjera. Norma tatimore në Shqipëri është përshkallëzuar nga 15 deri në 23%, ndërsa Maqedonia e Veriut është 10%. Në Kosovë dhe Malnezi norma tatimore është 9%. Norma tatimore standarde të VSH-s është përsëri më e larta krahasuar me vendet e rajonit, ku në vendin tonë është 20%, në Bosnjë e Hercegovinë 17%, në Maqedoninë e Veriut dhe Kosovë 18%. Tatimi mbi pagë është progresiv dhe normat tatimore janë shumë të larta në Shqipëri. Ato variojnë nga 0 në 23%, ndërsa në Malezi nga 0 në 15%, ndërsa në Kosovë nga 0 në 10%, nga deri në 23% që i kemi ne. Dhe njëta gjë është edhe në Maqedoninë e Veriut, edhe në Bosnjë e Hercegovinë, ku normat tatimore është deri në 10%. Partia Lirisë angazhohet për një reformë të plot fiskale me qëllim çlirimin e ekonomisë nga korrupsioni, nga monopole dhe interesat klientelistë për biznes dhe investime, duke garantuar rritjen e punësimit dhe të pagave, ndërtimin e sistemit fiskal që nuk lejon shtrëmbërime dhe krijon hapësirë për shmangje dhe evazion, ndërtimin e sistemit fiskal të qëndrueshëm dhe me një numër sa më të vogël të taksave, ndërtimin e sistemit fiskal pa diferencime klientelistë që lejon funksionimin e tregut me rregulla dhe konkurrencë, uljen e barrës fiskale për biznesin, duke ofruar një taksim gjithëpërfshirës dhe të drejtë sipas aftësisë së secilit për të paguar, rivendosjen e taksimit të sheshtë me normë tatimore 10% duke ulur barrën fiskale me qëllim formalizimin e ekonomisë dhe përmirësimin administrimit fiskal, uljen e informalitetit veçanërisht punësimit me qëllim të rritjes kontributeve shoqërore, shëndetësore dhe tatimit të mburim, rishikimin e sistemit të taksave dhe tarifave vendore, si dhe kostot administrative të insive të vetë qeverisës vendore për të ulur barrën e biznesit të vogël dhe të qytetarëve, rishikimin e koncesioneve të produkteve të aksizës, të atyre farmaceutike, të shërbimeve doganore, të cilat kanë rritur në mënyrë të frikshme kostot e të bërit biznes, si dhe çmimet finale të konsumatorit. Reduktim të shkallës të VSH-s për produktet ushqimore të shportës, produktet për fëmijët, barnat dhe shërbimet mjekësore dhe furnizimin e energjisë elektrike për konsumatorët familjar. Forcimin administratës tatimore doganore për uljen e evazionit dhe shmangjet tatimore. Rritjen e kontrollit të administratës tatimore dhe doganore për të frenuar abuzimet me rritjen e çmimeve dhe veçantitë atyre ushqimore dhe shërbimit mjekësor. E theksoj edhe një herë tjetër, përveç se Çavi dhe Dirama me gjithë bandën e vet në buxhetin e shtetit,
me inqineratorë që nuk ekzistojnë, me rrugët që janë 6 herë, 7 herë më të shtrenjta se në vendet e Ballkanit dhe vendet e Evropës e që rrëzohen si që rrëzua rruga e Ersekës, e me gjithë shka tjetër, përveç tyre të shavjet nga bugjeti shtetit, janë të paktën 3.3 miliard euro që nuk hynë fare në bugjetin e shtetit, që i mirë direkte Edi Rama dhe banda e vetë në dogana, në tatime, edhe kudo tjetër. Pra ndaj Shqipëria e ka nivelin e të ardhave në raport me produktin e brendshëm bruto 27-28% sa që ka pas para 30 vjetësh. Ndërkohë që vendet e rajonit e kanë 41, 42, 43%. Po këtë 13-14% është 3.3 miliard euro në një vit. Është 13.2 miliard euro në një mandat qeverisës, aqë sa që është i gjithë borxhi i Shqipërisë që Edi Rama e ka dyfishuar me ardhjen e ti në pushtet edhe duke u sjellë si bandit me taksat e shqiptarëve.